și tare, meci luate, luptă nici mai pari, meci luate, luptă nici mai pari. Pesdhjetë e pesdhjetë shkollim 80-vjeçar shqip. Nën këtë moto, sot nxënësit dhe arsimtarët e shkollës fillore qendrore Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga fshati Sërbici komunës së Ostomes solemnisht shënuan 55-vjetorin e themelimit. Në solemnitet morën pjesë deputetët Fadil Bajrami dhe Olloman Sulejmani, kryetarët e komunave të Zajazit dhe Ostomes, Rufat Hyseni dhe Sulejman Veliu, kryetari i degës së PPD-s Kasum Sadiku, pastaj veteran të arsimit, drejtor të shkollave dhe ndërmarrjeve, qytetarë të ftuar dhe nxënës. Shënimi i këtij jubileu filloi me intonimin e himnit ton kombëtar dhe me homazh për veteranët e arsimit dhe luftëtarët e lirisë. Para të pranishmive të shumë të referat për aktivitetin e teritashëm të kësaj vatre të arsimit të shqip, prezentoi drejtoresha Ajshe Zenku, e cila përfshiu aktivitetet edhe në ditët e sotme. Ajo, midis tjerash, theksoi se shkolla fillore e Sërbicës, sipas dokumentacionit, daton të ketë filluar punën edhe më përpara, ndërsa statuti si shkollë fillore me plan dhe program në gjuhën shqipe i njihet për vitit 1945. Më pas shtoi se gjatë 6 dekadave të punës nga gjiri i shkollës kanë dalur 51 gjenerata që sot janë kuadro të profileve të ndryshme. Merit për fillimin e mësimit në gjuhën shqipe, tha ajo, kanë mësuesit e parë nga Shqipëria si Mahmud Dumani, Antoneta Sherko, Violeta Kote, Emine Pallazhi dhe të tjerë që sollën shkronjat e para në gjuhën shqipe. Vazhdoi këtu ideja për përhapjen e arsimit dhe edukatës, siç dëshironte Sevasti Qiriazi, sepse sot në Sërbicë mbi 60 femra kanë të kryer arsimin superior dhe të mesëm, duke vazhduar misionin e besuar edhe në ditët tona. Në referat u theksua se ngjarjet pas vitit 1981 e përfshin edhe këtë shkollë, por ardhja e demokracisë ndikoi që shkolla nga emri i përparshëm Liria të quhet sot Gjergj Kastrioti Skënderbeu, busti i të cilët është ndërtuar në oborrin e shkollës. Pikrisht në oborrin e kësaj shkolle, më 20 shtator të vitit 1945, kjo shkollë ishte e para që fitoi statutin e shkollës 80-vjeçare, ku 16 nxënësit e parë të saj hapën rrugën e mësimeve të cikleve dhe shkallëve të larta dhe superiore. Hapja e shkollës së parë me mësim në gjuhën shqipe na jep të kujtojmë dhe kuptojmë se çfarë përkushtimi dhe përgjegjësie kanë shprehur arsimtarët e kësaj vatre arsimore dhe kombëtare, duke i tejkaluar edhe të gjitha sfidat e natyrave të ndryshme të kohës. Prandaj, ata si pionierë të qytetarisë dhe arsimit janë një herit edhe veteranë të lirisë dhe atë dashurisë. Kjo vatër arsimore e kalitur profesionalisht dhe kombëtarisht gjithmonë ka hasur në pengesat e natyrave të ndryshme, si të atyre ideologjike dhe po ashtu edhe të atyre politike. Ndërkaq, në të ardhmen, shkolla fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu do të synoj të kyçet në trendet bashkohore të arsimit me standarde të përparuara shkencore, u tha ndër të tjera në referatin që e prezentoi para të pranishmive zonja Ajshe Zenku, drejtoreshe shkollës fillore qendrore Gjergj Kastrioti Skënderbeu e fshatit Sërbicë. Solemniteti vazhdoi me ndarjen e dhuratave për arsimtarët Milaim Adili, Kadri Elezi dhe Adem Adili me rastin e pensionimit, si dhe për Abibe Qerimin dhe Qemal Sadikun për 10 vjet të punës. Mirënjohje dhe dhurata u ndan edhe për arsimtar në pension dhe nxënës të dalluar. Po ashtu, mirënjohje i u ndan edhe të ndjerve Bexhet Qerimi dhe Feto Mehmedi, të cilët në këtë qendër arsimore dhanë një kontribut të çmueshëm. Në këtë rast, nga nxënësit e shkollës u shfaq një program i pasur kulturor artistik i hartuar me poezi, recitale, pjesë dramatike, këngë korale dhe valle popullore. Për manifestimin organizuar me rastin e 55-vjetorit të shkollës fillore qendrore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, juftojnë të ndiqni materialin në vazhdim. Ronë në veteran në jetë, kjo fjalë së shpërallë, ndaj të urtit është të vërtetë. Këngën rini.
Vini toaia că-ngă smăt bucur ce-ti, tu aia să-i că-nghe ce-tă vlornă gii. Vini toaia că-ngă smăt bucur ce-ti, tu aia să-i că-nghe ce-tă vlornă gii. Ceșurini ceșur bătă, aia când găzi flote, ceșurini ceșuri bătaște iote, aia când găzi tu, aia când găzi flote, zirec zi mintă-n letă șpărtei me vru, mă se preno când letă mariu. Zirec zi mintă-n letă șpărtei me vru, mă se preno când letă mariu. Ceșurini ceșur bătaște iote, aia când găzi tu, aia când găzi găzi flote, ceșurini ceșur bătaște iote, aia când găzi tu, aia când găzi găzi flote. Dëshira më e madhe për fëmijët është Adheu i Li. Pra para jush nxënës i klasës parë B, Libun Bajrami me poezin Adheu. Skënderbeu din të si të mbroj, derin e Adheu të ti. Pra poezia Skënderbeu, interpretuar nga dëshja klasës 3 B, Rahime Elezi. Kombi shqiptar, u takon shqiptarve, dhe më të s'ka pazarlogje. Para jush në dëndësja klasës 3 për, Aisha Ahmeti në interpretim të poezit Shqiemi. Skënderbeu, kish kastrioti, kishte të tjetë, e mori turkun në vesin e vet, e qoj ke presi i Turkis, por a ishte trim i Shqipris. Skënderbeu ka qenë trim, linja zeutin, kur nuk des, me shpat i ture tres. Ishte trim i Shqipris, ishte gjalli i timris, vesin e vet se harroj, me ndere shpëtoj. Ik nga Turkia, u gësi në Shqipëri, që ta shpëtoj atëzen, të më zbeset në Robri. Këshima dhe gjonë kastrioti, ditën që do të shkoni, mbreti u kritë të menar, gjithë bota lotë të shonjë, dhe i varë filjar, gjemë prani mori, i puse i për të afoj, për shprit i fort i gjori, lotë qurë ki lishoj, u thot, të sjellën i mi, të bëheni nërës në jetë, që më zbetni në rësi, po të jeni të vërtet, gjithë duhet t'i dini, gjithë duhet t'i mësoni, për shtipe, mos se harru.
i a një botan bar, me pesën shqiptari, e të fort në dorë, ngeli në botë si mali me borë, se gëzoj emri, as grat oficeri, ashtu mbrohet adheu e nderi. Nuk din që jemi, as turp nuk kemi, neve shqiptarve, jemi kompin bar. Po për turpe kemi, të themi se që jemi, në rridon greqit, qëtë rridon të qit, për o Shqipërin, së duan të dit. Qeni o të mjek, jeni shqiptar, si në ska të qek, po punonim bar, në kini o shok, mendje në kok, haroni moren, doni më më dhe, nga tu që të largoni, dhe mos si duani, se armiq në kanë, duan të në hanë, lini gjallëri, liri prapësi, por si perëndin, doni Shqipërin, vendin Skënderbeu, i bukuria dheu, ku do gëzohet, vetëm lëzohet, barda të i mërit, gjepi Shqipëris, e ambël si mjalti, Zotin a farë. Toj korin e shkollët me këngën, kënga e patronati. Sa bukur je bon, kënga e shkollës son, si lule prambele, sot arjon dryqon. Sa bukur je bon, kënga e shkollës son, si lule prambele, sot arjon dryqon. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri njën e saj, ne sot e kremtojmë. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri njën e saj, ne sot e kremtojmë. Zimi dhe hareja, marim nuk ka ndon, i këndoj ma dheut për lirin që gëzon. Zimi dhe haleja, marim nuk këndon, i këndoj ma dheut për lirin që gëzon. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri djen e saj, ne sot e kremtoj. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri djen e saj, ne sot e kremtoj. Jemi grumbulluar, prindzon sarsimtar, prezenton sot punën të një vitin bar. Jemi grumbulluar, prindzon sarsimtar, prezenton sot punën të një vitin bar. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri djen e saj, ne sot e kremtoj. O sak zimë sot, shkolla jonë feston, ditri djen e saj, ne sot e kremtoj. Luftë ka fituar. Pra, para jush ftojnë nxënësin e klasës 3A, Vjollca Adili në interpretim të poezisë Portreti i Skënderbeut. Kryetrimi legjendar Bajram Curri luftoi deri në shuarjen e jetës së tij, se lëshoi pushkën nga dora, ku i shfarasi shovenistë serb, klikën feudale të Ahmet Zogut, por emri i tij s'des kur për çlirimin e Shqipërisë. Para jush nxënësja klasës 3A, Fitore Ipqia me interpretim të poezisë Shpellu i Dragupit. Portreti Skënderbeu, por si ditë e plot aq si lej, me edhe hembja dre, një emër gjerë në kristë djelin, tjetë si hans
cilësi parashkollor me një këngë. Tu, se aje e se këtu, se këtu e se aje, se, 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 do të këndojë për atë se, do të këndojë për atë se, se të gjithë kemi mbledhur ne, se të gjithë kemi mbledhur ne. Gjithashtu në vazhdim edhe Vallja Gaj. Sikurore një mbretreshe midisipit dhe sitnicës, tempullore lavdisë është qyteti Mitrovicës. Ipri, jala faqe, i e frëm shala bajgorës, në zgapella dhe minjeres, lërzon zemra e Kosovës. Pa u faruet jeme qika, jo nuk dajt Mitrovica, jo si lëshojmë troje tona, tan Kosovë është e juna. Një pikuj me jabre Kibri, një qetë pik me alkun Drepqes, që on pesh malet e shanës, kalem plak damar të zemrës, nga bedina të kalave, qojmë prit shqipet e malit, ka qanik e boletin, tan Kosovë më blotë ty. Moj Kosovë kështë një kjetë i mëris, në përshet ku jetë të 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 liris, ku mi ke plakët në shtatë, ku i ke burrat me lafdi, si rritrimat le gjeltarë, ta shikojmë dirin me syrë, hej Kosovë shqiptare, me lirin në votën, me lafdim të varë, me flamur shbalosur, moj Kosovë le gjenda që nuk plakët, në përbote kur si shove plakët, ku mi ke krismat në marë, ku i ke djetë me shtatë trimris, si rritrimat le gjeltarë, të valzojnë sot në liri. Ma si veshëm si e praverës, ta Kosova i naverës, por kur qetra me zitis, e rëbistinë dhe trishtis, që qa visa në shopis kamës, shanit plakja sa qamës, drini pat e drini zi, dhe dhe kuq në për Shqipri, jo nuk shkele si në tona, pashtelu drini e përbona, se ka qafë në si për në si, ta Kosova pjeti di, sti për lule si në tjatu, në qysë më shtise unë bajraku, Rozo Fati është në zini, Buda Tesve në piklimi, në prapet për lule qeni, viva i barën dhe i shkeni, vati njeri nuk e ti, se ka voti, ka të sti. Që shky lum i dalë për shtrati, një kamal, një uf paktim, vatin zire fujatit, ka plakosur kombin tim, nuk është lumë për deti njerëzve, kjo mbarë peshën e robrimit, i dëboj barbari zi, prej kufirit dhe dalimit, që shkjo rrug me rëndë të gjatë, ku po shkoj nëse shtatë zanë, si lës bjeshke po vim plaku, si le gjenda pavarë po helanë, mos haro me platë skaluarin, këta dikur me në të mbajnë, Kosovarja e Kosovari, sot ose nesër nuk ka njoj. Jo në zalon syri, për një njësim me shpirt malkon, kampi i platës uf kaluari, në ty mos mbift as një fije pari. Я сейчас
e kanë dy monodrama, e para titullohet Vajza dhe Lulja, në interpretim të dy ndotëve të klasës 2B, Fitore Adili dhe Valbona Ibishi, dhe tjetra me titullin Vali, interpretuar nga ndotët e klasës 2A, Lamutare Ipqa, Fitore Ipqa dhe Fatbar Kuseili. Vajza dhe Lulja, Lulje ti e Lulje u, cilat bukuron më shumë, unë botës si apityrën, e stolisht ti të natyrën. Unë jam stolisht të pit, edhe gjithë një rrë. Kurse unë uja për dhe e, në ndaj kam më shumë lehë, unë kam vremër më shumë, edhe duar të bëjpun. Jam me i bukur, Lulje e meu, unë jam Lulë e më më dheu. Unë i bukur, si që jam sot, isha motër, jetë e motë, se që që më ka dhuruar, to ka mama e punuar. Edhe dyrën e shkëqyër, ma ka ta në gjithë i vyër, po patuam ti për vete, bukurin kujt jetë e unë ty të një fëtar, ishe zhele vertëtar, bukurishën dhe të mirë, jetë a të kurja me ne. Po shkojt dhe la edhet, nëse i duhet t'i qka me ti të sepi. Mos është që të lënë, unë nuk lënë ka dhoma. Ki kujtës, ilaqet që jam është në kohë. Mirë, mirë. Ma e bani në distanë. Ku të shkoj? A nuk më të gjojni? Ja barin që kërkove. Po është të kërkova barë? Që të kërkove? Më kërkova barin këndër smudjes. Aha, po ti më pas ke kërkuar bari më shumë këtime, ilaci. Po, po, ilaci kërkova, e jo bari nga livadi. Na bari të ndë, e atë bari të sola për të kjeshu. Ma le të sole pak smundje me shakam të ndë. Radhën e ka valdja, lullën që kanë zili. Please.
Хто й параюш крийой седекса школи? Фарі Рівча, класа ФСА, зе Леонора Балажі, класа Дяжб, ме поезіте тут. Кремдиви патронати за школу, като бачи не вештова, школа вторня куштова, нешкрюня та тауни шкрова, все се пензе дореня урова. И да чуй сукцес за пунтен бар, на кърчопу ав школа е пар. На кърт школу да шита масош, сама те пърди турито си тош. Не да шите ти сакени, школа в бас населени, де на гара на гарой, де ти не пар та фитой. На кърчоп си школа е пар, чека пас уж мар сиптар. Ар сиптар да да лизуар, да не стъмиря не духуар. Пасе на мундой Сърбия, школа е ми не кисте лирия. Populli e më një këtheu, gjesh ka sri o si së këtër beu. Trenica, troje të zënë krimit, dhe të shotë galicës, jam kam në flak, ka katilat e slavicës. Se që po drive që qavica, është gjallë prap shotë galica, ti pëj pal u shtris barbare, me plot motra kosovare. Ushto shpella e zemëtrimit, ga humera për përtet, nuk ju nëzohen një për të boletinit, për liri të përtet. Lufte është për lufte mizore, në këtëtov dërdane, bje bje t'i masakruan, në një bërë t'i varruan. Jam blet trimat në kuvet, se gjithë plasin rënd me rënd. Janë ushtarët të liris, janë herojt të pavarësis. Dhe të luftojmë dhe rifitore, për këtë tokë të nërë me gjëpë, nga bje bjarë përore, që luftuan për Kosovë e Bajrat. Veprat e tyre i merë historia, do të këndohet për herë në dhia, do të shkruhet trimëria, do të jehoj puroria. Janë një pat Bajrat Curit, që luftojnë me forës të gurit, janë së një pat Kastriotit, që si ndalë as gjilje e topit. Radhe dhe kam poesi, Shqipri o më më dhe, dhëndësja klasës 4B, Antigona Balashi, Gjuha Jon, dhëndësja klasës 4A, Dardan Bajrami, Lamuri Komtar, dhëndësja klasës 2A, Valmin e Rezirit, Benzidja Inde Kosovë, dhëndësja klasës 2B, Rilinda Balashi, Agim Ramadani, dhëndësja klasës 4B, Adelita Kadriu. Shqipëri, o më mëzhef, Shqipëri, moj nëna ime, që janë këtë buaj t'i këta mjerime, le që më lirën këtë këtë ndisur, ku për shkonë, ku e nisur, për atë e shtë mënera, më zvalë të përqesit këtëra, ku më bytë të zëtë vjetë, shumë për bua nërë e shkredi, që janë këtë vjetë i këta rënime, këta rëmbime, këta shkatrine, që shkëdhun, vrasje barbare, në vatrën tënde, vatrën shqiptare, vlorë, o vlorë kreshnike, më dhe u t'ju përë armike, s'ka të parë, s'ka të gjarë, vlau, vlau, duke prarë, plak një armë për gjaponi urtësin, dhe shurin vladërore, me qurin, të ponin nga vatra tuaj a rebelët, që kajtë në astruar kriminelët, të ndarë në partina gjanzore, shkatruat vatrën arbrore, ata që shkatruan Shqiprin, hakmarës, paqin përëndin. Gjua jo, o burra Shqipëtarë, të marrim dituri, se është kohë e parë, ta në litë të ti, të shkruar që o tonë, kompit të të qojë, gjithë qërë të qka qenë, nga darës të mësojë, të shkruar që o tonë, kompit të të qojë, gjithë qërë të qka qenë, nga darës të mësojë, pa qiti që ju e mi, sa shije ka hije, që e pukur dhe e li, si gjumë për e dhije, shumë e parë, për të gjithë qiptarët, do ma pjesë në drinë, në
qur, le t'intaj, qet e gjat, bukur pre, gjindra vjetë, pat të shkuar, dit në zezra, e plot me zi, por t'i fama, s'to shuar, dëse u trete, u bore hi, atë ditë, ti që shojte, lën Shqiponja, fluturoi, por së tjetër, ti që njojte, ajo prahë, bi ty që ndroj, u shtetar të shëndosh, me një zemër, dja të flasë, më Shqipon, bukuroshe, po mundohen, ju të pas, ti e yllë, i mirësisë, edhe e gjalli, i shpëtimi, i dhe rogë, ti gjermurisë, lule bukur, të kujtimi, të në ty, pra gjermuria, me dëshi dhe me shpresë, do të luftoj, që Shqipëria, gjithmonë ajo të dhe. Vendlindja ime Kosovës, në ty linda, në ty klasën e parë bajrova, dhe tash ku rrita, ty Kosovë, s'të heroja, për ty po vuaj, për ty po mendoj, të gjithë u tregova, se sa të jenë gjallë s'të haroja, mali për ty, shpesh herë më me, Kosova ime, qesi pra me. Agim Ramadani, më fred gjaku, fred Kosova, oj nga loke së më mba poka, thuje tonit të s'kam kohë, kret Kosovën ty për shohë. Më fred gjaku, fred Kosova, kejë e mëtër së më mba poka, mos të donin qaj për muë, sen me tej, baba ka shkue, lavdi paq o Agim Ramadani, hjet pas ka plaga e vatanit, pas ka hi e gjaku për atë, ne shqiptarët desin si me le, më thret gjaku thret Kosova, rujt mi kru sa u shkova, thuj lorinë së rritu shpej, se në Kosovë gjysh që më shprej, nëse vritë e marë ndoj pju, thuj u mime jam në gjumë, jam në gjumin e liris, borë që ke mjetë në shqiptarisë, më thret gjakun, thret adeu, thret pashar jo agim, roke arma pri shkufirin, të kërko të tyllë dhe uim, më thret gjakun, më thret arbri, kaja daku thret o agim, luja shkallë të i drisë se beqe, se të ka hi o shqiptari im. Radhën e ka interpretimi i nxënësve, Teuta Alezi klasa 6B dhe Hava Emini klasa 4B me poezi në këngë për Kosovë. Këngë për Kosovën, oj la hupe e valsis, a këngë vaj e paskenis, se s'po di mi me të nda, a rufeje paskara, ti, gjithmonë ke kënduar për trima, i ke kush pjeshkët me ushtima, lumi gjahut, sot në lahu, deri ty, ta pas në këpu, jo, mor jo, s'ta bëj halal, me vajtu sa jemi gjahë, sa fortuna në kara, qyte, qok nërë të shahë, e sa tjera të të vinë, nuk e poshtë në shqiptari. Dorë miqë, do kriminela, dorë kana do sheshena, ka sa pane po mbojnë bize, po luajnë arushme ne, na vunojnë e na plaçkesin, vratin, tjetin e na grabitin, po përbuzin krenarin, po në brasit armërin, si sa konë që lajnë parin, po shkil këmba jo nuk mbi barin. Ku jeni fit e këti vatani me i prit.
thot, kush është i gjallë? Kush i ka të sytë në balë? Ja, Kosovë, u lame gjallë! Qoshem, qoshe për flakë, plek e plaka gra e fmi, presin natën e pare shi, preva sërve, bjën si preshër, ne lotojnë, ato përqeshën, s'na kam betë qatim për krye, s'na betë zemër, pa u thyë, veç është tri e tri tarë në përmanë në gjendare, për që tra e në shantanin, e ka pushka për atanin, prej më shtarë, deri më shtatë vjetë, sot akur, akur për jetë, këtë se hitë që ka Serbia, zemë në plakë ka shqiptaria, me ju hepë fjarë të pare, me jamë armat mizore. Po në vritë, gratë leona, po të prohet mosra tona, po një rahem pleqe plaka, kullat banë i pulonka flaka, po në hajtë po shnjat me dhamë, po në marri në përkamë, si në së djetë e së përbohet, si në zeme nuk të pëtohet, zonë, ku janë orët me dana, ku janë shku pje tirana, ku e qua t'i thakë betim, gjenë një kam për një qëndrim, kur e ke hasme të dena, fjallët e mëdhaja, i marë ka era. Gjala hur, mos rritë të kjove, me një kam me gjakë e bove, mos vajto këtë dërë si dikur, nuk vajto mos për men as gjak as bar, i bajto ato shtiptar, që strukën si qyqar, në mpështjelat e grave veta, si aqë vlerë u pas ka jeta. Ka me arë në ditere, se kjo po puna për ne, gjithë se cili ka më vetë, që bërë e ti për gjithë një djetë, kush t'i thmoj e kush luftoj, dhe Kosovën dhe t'a këndoj, aj që lartë e pa me sy, krye ullu ka për që am sy, do të skuqin për asaj, barge kur nuk do t'ja laj, u që kë, o pali luftës, daj nga flaka e grykës pushkës, gjaku ju, mësush të hëmë, garde jote, u shumam, shift një lullet e liris, me simbolin e liris, i ka sim në zova nën, si me leje të në dhën, dhe me pritje me qika, gë Evropa Amerika, për kërte reshta reshta, për të dita, në për kreshta. Ja, shikoni, shkoj për garët, po jam posin si të garët, o gjak pi të korë pësri, o hajtu të plak shkoqi, ko ku që pohet kam për zemrën, njën ka njën u angrik shën zemrën, me një plak shka, me një të pas, me një shenë dhe me një popat, o kjo këtov, bëtë në ti, nuk është gjepi se ti, për e zemë e shtikë të ri. Doj drejtoreshën e shkollës të mbaj fjallë. Kullor, i kemi tre arsimtar të penzionuar dhe me rastin e penzionimit të ndanë komisioni mirë njohje edhe nga një uardore. Ftoj zotin Milaj Madili të marë mirë njohje dhe shpërblimi.
e ka ndo një përfaqësus, le të urdhëroj. Ftoj zotëri Adem Adelin të marë mirë njohin dhe shkërblin. Abidin Balan, të shpërndash për blinë. Kam deri para jush të nderuar misafir, arsimtar, nxënës të shpërndaj shpërblimet e nxënësve që kanë arritur suksese në lëmi që janë organizuar në komunën e Kërçovës, Zajazit dhe Ustomes. Ta shkojmë me rast si pas vendeve si qbiljone. Ftoj nxënësi që kanë marrë pjesë si pas rendit dhe ate, vendi i parë, jetë mire Selmani në gjuhë Shqipe, në të vijë ka marrë dhurata. Ftoj nxënësi në shpresime Bajrami për vendin e parë në gjuhë Shqipe, ftoj të vijë ka marrë dhurata. Ftoj nxënësin Drita Bajrami, vendin e parë në matematikë dhe informatikë. Ftoj nxënësin Valbon Hasani për vendin e parë në gjeografi të mashkullimit. Ftoj nxënësin Argent Ibrahimi, vendin e parë në matematikë. Ftoj nxënësin Alinda Bekteshi, vendin e dytë në gjuhë Shqipe. Ftoj nxënësin Bekim Eimeri, vendin e dytë në gjuhë Maqedonishte. Vendi i tretë me radhë. Ftoj nxënësin Valbon Aipçi atë marrë shpërblimin vendin e tretë në matematikë. Ftoj nxënësin Luan Arslani vendin e tretë në matematikë. Tash me radhë nxënësi që kanë marrë pjesëmarrje sipas lëmive në bazat e arsimit teknik, në gjuhë dhe letërsi, gjithashtu edhe nxënësi që kanë marrë pjesë në gara të tjera, siç vijojnë me radhë. Ftoj arsimtarin e grupit klasor Mehmeti të ndajsh për shpërblimin. Betim Bajrami. Ilmije Beluli. Jehona Zendeli. Lirije Balazhi. Është pjesëmarrës në bazat e arsimit teknik. Ftoj nxënësin Jetmire Selmani të marrë dhuratën. Në informatik. Ftoj nxënësin Alinda Bekteshi të marrë shpërblimin në informatik. Ftoj nxënësin Arlinda Neziri, që ka marrë pjesë në lëndën e informatikës. Ftoj nxënësin Arjeta Zekiri, marrë shpërblimin në lëndën e informatikës.
Sojtë mëzënsin Arnin Limani, nga marë pjesë në gara në lëndën e përmërtikës. Sojtë mëzënsin shpresimi Bajramit marë shpërblimin në lëndën e informatikës. Tash me rrët vjen lënda e zbatit teknik që kanë marë pjesë të smarës. Këto e nëzënsi Fatlu Madili të marë shpërblimi, klasa e 5. Këto e nëzënsi Luan Arslani të marë shpërblimi në pjesë marë në gara komunale nga lënda e basës teknikë. Këtojnë zënsin Arsim Bekteshit marë durat i pjesë marë nga gara komunale nga bazën të Arsimit. Këtojnë zënsin Sardinja Godinit marë shpërblimin pjesë marë nga gara komunale nga lënda e bazës të Arsimit. Këtoj zënsi njëtmer i zmanit manë shpërblimi pjesmanin nga rëpërën nga lënda e bazës të këtë. Këtoj në zënsin Arlin Balazhit marë shpërblimin kjesë marë nga rëpërën alin nga rënda e bazës. Këtoj në zënsin Artan Hajrat marë shpërblimin kjesë marë nga rëpërën alin nga rënda e bazës. Këtoj në zënsin Flamur Aslanit marë shpërblimin kjesë marë nga rëpërën alin nga rënda e bazës. Këtojnë zënsin Mide Jagodini për kontributin e dhënsi kareografe. Të nderuar, misafir të nderuar zënës, mërësim ta, kendra për me kuptim dhe bashkëpunim, multikulturor, jepë konkrete librash për zënsit e daluar, si që vion. Shqipëri Bajrami klasa e 4-a, vitë marë kompletin e librave. Jehona Zendeli e 5-a, marë kompletin e librave. Dhe në zënsja Leonora Balazhi e 6-a, vitë marë kompletin e librave. Ju falenderit për kua që është medaljën për të. Edhe një lëshim kemi bërë, dy punonjës prangësa e shkolle kemi që kam bushur 10 vjetë për vojpune, gjdo vite kemi si praktik, tu ndajmë nga një dhura. Dhe atë ftoj arsimtare në grupi klasor të marrë shpërblimi, zonja Abibe Gjerimaj. Dhe punëtorin e kësaj shkolle, zotri Qemal Sadiku, ta marrë që përkërinë. Këtoj arsimtarin e grupi klasor me Mehmet Mehmeti të ndash përkërinë. Dajmë do mirë njohë për veteranët e arsimit. Edhe të tërë, thirë e zotni e temë Selimin, marë i milion.
Herë zëti, Bajrat Kadriun të marri një njofje. Në u trem me t'i bërë. Ftoj përfaqësues të... Jo, ftoj zoti Haradin Zekun për milion për kontributin e dhënë në arsim. Ftoj zoti Isem Bekteshit. Zoti Isem Bekteshit. Ftoj zoti Beqir Selimit. Ftoj zoti Refik Limani. Ftoj zoti Isa Gizhën. Dhe kemi 2000 njohje për 2 kolegë të ndjerë. Edhe atë, 1 njohje për zoti Fetën Mehmetin, nëse ka përfaqësues për të marrë 1 njohje. Dhe zoti Bexhet Qerimi. Dhe së fundit kemi mirë njohje për të ndarë të gjithë sponsorëve të cilët na kanë ndihmuar për manifestimin e 55 vjetorit të kësaj shkolle. Për interes të kohës, Këshilli mori qëndrim që këtë mirë njohje ti shpërndaj në drekën solemne që dhe të keshim. Ndërsa, për obligime i kemi vetëm ti radhistim kështu në bastë të listës. Për kontributin e dhënë për hirtë të manifestimit të kësaj shkolle, janë këto ndërmarje dhe këto sponsor. Komuna e Ostomes, Komuna e Zajazi, Reko Ostomej, Tyqi i Kuq, Zhito Kara Ormani, Lopushniku, Zoj Ili, Poshta, Telekombi, Graniti, Gilda Pristi, Jep Mini Saloni, Inxineringu, Restoranti, Kika, Dora, Fizikone, Kroni, Praja, Ajqo, Arbles, Eurolini, Casablanca, Aljaska, Nushi, Kortikomet, Krotka, Butiku Nora, Gjenti, Barnatoria Medifarm, Saloni Flora, Laca Impeksi, Argentaria Bakuli, Saloni Cuculi, Hegraria Shutova, Këmbimoria Lupqa, Radio Taksi Arslani, Argentaria Rizmani, Ardi dhe Shoqata Humanitare Solidaritet. Njëkohësisht kontribut të kanë dhënë edhe Bashkia Lokale Fshati Zhubrin dhe tre persona, atë Shefit Lutfiu, Enver Selimi dhe Murat Bilal. Të gjithë tyre ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe kontributin që kanë dhënë për manifestimin e këtij ditore. Me kaq mori fund programi ynë, miru papshim vitin e ardhshëm. Më lutëm të qëka, kemi një ekspozit se të shirani të bëni një vizit të shkollaj. Edhe ata të cilët nuk kanë. Me qka të shkuen, me vedurat kemi oratë të saktuar, që të presi. Thank you.
filla. Si shton, ha? Mi sono divertita!